Jemi rikthyer në studio me mua është bashkuar miku emisionin 7.5 tashmë Hakyl Osmani, meteorolog pranë Meteo Alp. Do të flasim pikërisht për parashikimin e motit gjatë këtyre ditëve. Po bëni batut në studio ndërsa jepeshin reklamat, po thoshim ishte një erë me shpejtësi 70-80 km në orë në detë hapur te normave të lejuara. Kështu që nuk e di, por ajo që dihet është që ka sjell pasojat, po të paktën në ata persona të cilët kanë pasur lëndime kanë qenë vetëm dëme të lehta dhe shpresoj që të jetë me kaq. Akil, përshëndetje. Faleminderit që jemi me mua në studio dhe një vit sa më të mbar. Mirë, e kemi nisur këtë vit të ri me një erë të fortë, edhe me temperatura të ulta, por si do të vijojë? Në fakt, dita e sotme ka patur rënje të ndjeshme të vlerave termike, duke bërë që vlerat minimale të arrin deri në minus 10 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale pritet që të shënohen deri në 10 gradë Celsius. Rënja e vlerave termike pritet që të vijojë edhe mëngjesin e ditës së nesërme, duke bërë që ato të shënojnë në zonat malore deri në minus 12 gradë Celsius. Ndërsa mesdita sjell një rritje me 2 deri në 3 gradë, duke bërë që vlerat termike të shënojnë në zonat përgjatë ulësirës perëndimore me 12 ose 13 gradë Celsius. Pra nga dita e nesërme do të ketë një rritje të lehtë, le të themi me 2 gradë. Mirë. Konkretisht sot do të kemi erë të fuqishme si ajo që pam nga mesdita e së dielës, edhe që ka vazhduar. Në fakt do të kemi erë të fortë, por kjo parashikohet të jetë kryesisht më fokusuar në detë hapur dhe pritet që të jetë kryesisht në drejtimin e veri lindor, duke bërë që edhe lëndrimet të pezullohen për momentin. Pasi shpejtësia pritet të jetë mbi 60-70 km në orë, gjë që do të sjellë një dallgëzim mbi 6 ballë në detë hapur. Po në kryeqytet? Në fakt pritet të ketë hepasere fuqizim të parametrit të erës, por nuk pritet që tjetë konstant i tërkohon parametri erës të tjetë i fuqishëm në tërkohon. Janë temperatura, janë këto ditët më të ftohtë atë janarit edhe të vitit, këto ditë që ne po kalojmë? Në fakt, dita e sotme dhe nesëme pritet që të jenë dy ditët më të ftohta të 10 ditë që të parë të muajt janarë. Pasi më pas pritet që të kemi rikthim të vlerave tipike të muajt janar, që të shkojnë vlera termike nga minus 4 gradë Celsius në zonat malore deri në 12 gradë Celsius vlerat maksimale. Pritet rreshje dëbore? Në fakt, ditën e sotme pritet në rreshje dëbore të karakterit lokal në përgjatë shtrirjes lindore, por që nuk pritet që të jenë sasi të konsiderueshme. Po në Tiranë? Në fakt në kryeqytet nuk pritet që të ketë vranësira të cilat të sjellin rreshje në formë dëbore. Mirë, nëse nuk presim sot, nuk presim as nesër që pritet të ketë një rritje të lehtë të temperaturave apo jo. Si do të vazhdojë më pas? Mërkura, Intja, e Premtja edhe deri në fundjavë. Në fakt kjo javë do të mbyllet si një javë e kthjellët kryesisht, her pas herë do të ketë edhe vranësira të cilat më të fokusuara do të jenë në zonat malore, gjë që në zonat e thella malore mund të sjellë edhe rreshje të pakta dëbore, por në sasi shumë të pakta. Por që kryesisht do të jetë e kthjellët. Edhe përsa i përket vlerave termike, pritet që të kemi një përmirësim të tyre, duke bërë që të ketë një rritje me 4 deri në 5 gradë në vlerat minimale, të cilat janë edhe më rënje, të cilat kemi ndjerë dhe rënje më të ndjeshme të tyre, duke bërë që ato të shkojnë në minus 4 gradë Celsius në zonat malore. Ndërsa maksimale do të variojnë nga 12 deri në 13 gradë Celsius përgjatë ulësirës perëndimore. Pra rritja do të fillojë që nga dita e martë dhe do të vazhdojë kjo rritje deri në fund të javës, pra do të jetë një mot i kthjellët. Si parashikohet jetë janari, një muaj i lagësht apo një muaj i ftohtë me kthjellime pa anëparëshje? Në fakt muaj janar pritet që të jetë të ketë alternime me ditë të cilat do të sjellin edhe rreshje, por edhe do të ketë edhe kthjellime. Pra pritet të jetë muaj me alternime të kushteve atmosferike. Her pas herë do të kemi kthjellime, por do të ketë edhe rreshje. Janë gricat problem në këtë periudhë në zonat caktuara? Në fakt në zonat, kryesisht në zonat malore, pritet që të ketë edhe ngriza, pasi vlerat termike të cilat shënojnë në minus, atëherë do të bëjë që edhe të ketë edhe ngrica. Pasi jemi në muajin e dimrit dhe ato do të shfaqen se s'bën. Jemi në një situatë normale përsa i përket sinës së dimrit? Momentalisht mund të themi se ditën e sot me vetëm ditën e sot me dhe të nesër me vlerat minimale janë ato të cilat do të kenë një anomali, le të themi, të lehtë, duke bërë që të zbresin me 5 minus dhe në 5 gradë Celsius në vlerë normale. Por më pas do të rikthehemi normaliteti të kushteve atmosferike, duke bërë që vlerat janë në tipiket për muajin janar. Pra, një ditë ose dy ditë nuk gjithsesi nuk sjell që të ketë një menaxhim tjetër ose një situatë tjetër, ë mund të vazhdojë
funksionoj jeta normalisht me shkollat, me punën. Mesdita është relativisht e ngrohtë, ndaj edhe ça do bëjnë sot ata, që cilët do të hidhen për të marrë kryqin, se është dita e ujit bekuar. Do bëjnë të bëjnë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Uroj një javë sa më të mbar dhe një vit sa më të mbar, meqense takohemi për herë të parë për 2020-ën së bashku. Dalemi në një hapësirë shumë të shkurtër reklamash, me mua në studio do të jetë Gerta Meta. A do të jetë 2020-a viti reformës zgjedhore? Këtë do ta mësojmë pas pak në studio.